Si funksionojnë skemat piramidale. Skemat piramidale janë investime të jashtëligjshme ku investuesve u premtohen përqindje shumë të mëdha interesi mbi shumën e investuar. Këto përqindje interesi nuk përputhen me asnjë logjikë ekonomike. Por shumë persona bien prej mashtrimeve, siç është rasti i fundit me BigCommerce dhe me investimin në Shqipëri në vitin 1997. Persona që organizojnë këto skema janë ata që përfitojnë më shumë. Ndërkohë investuesit që futen në loj më vonë, dalin më të humburit. Pra, efekti është ai i piramidës, ku nga një bazë e gjërë huadhënësish, arrihet në një kulm, ku paratë e investuara dhe përqindjet maramense të premtuara nuk mund të paguhen më. Pasi, nuk ekziston një numër i mjaftueshëm investuesish të rinj për të mbuluar shumën. Është pikërisht ky momenti kur skema shembet.